pjesë living room, unë ju kam treguar shumë apartamente e vila luksoze. Kemi hyrë brenda tyre dhe keni patur mundësi të merë një ide nga arkitektët që kanë vënë firmën e tyre në projektet e arredimit. Edhe sot do të flasë për një shtëpi e ndërtuar në një fermë të madhe me kafsh, lule, ku janë bjelle dhe shumë bim. Shtëpia ka shumë banor brenda të cilët kanë se cili mëndje më vete. Janë edhe vipa për më tepër dhe vipat kanë teka. Arkitekti ka plotësuar me sukses çdo kërkes. E kanë fjalën për ferma VIP, për shtëpinë më të bukur në vend. E kush nuk do donte ta shikonte nga afër. Për të folur mbi dizajnin e saj, ftoj në studio arkitektin që e ka realizuar, Michel Zotto. Michel, përshëndetje, mirë se vjen. Çfarë kënaqësie të ftoj të reagohesh në living roomin e Vision Plus dhe të flasim për fermën VIP. Po, patjetër. Cila ishte ndjesia e parë kur ju propozua projekti për të realizuar fermën më të bukur dhe më të famshme në Shqipëri, që do të shihej e do të komentohej nga të gjithë pa diskutim? Kur në bë telefonata që në ftuan të angazhoheshim për pjesën e projektit, normalisht për ne ishte një kënaqësi, është një eksperiencë e re dhe për ne. Ishte re parë që merreshim me një format të tillë. Ndryshe nga projekte të tjera që kishim realizuar, kishte shumë specifika, shumë sfida, ishte afati kohor që ishte shumë i ngushtë, por besoj që kemi bërë një punë të mirë deri tani. Absolutisht. Besoj edhe komentet pozitive i keni marrë edhe nga publiku. Dhe për ne është një kënaqësi shumë e madhe që ishim pjesë e realizimit të këtij programi. Cilat ishin kërkesat specifike? Duhet të hynin në atë moodin e fermës, duhet të kuptonin se si kishte funksionuar në shtetet e tjera. Pastaj duhet të përshtateshim edhe me terrenin që është ndërtuar aktualisht. Normalisht bëjmë një studim të shpejt për të thelluar, edhe më pas filluam me pjesën e konceptimit të projektit. Në të njëjtën kohë mund të themi se kjo ka qenë edhe sfida më e madhe në këtë projekt? Sfida më e madhe ishte të hynim në atë stilin e fermës, sepse siç u thash, ndryshe nga projektet që angazhohemi zakonisht, ishte diçka shumë specifike, duke filluar që nga stili i përdorur, që nga ndriçimi, materialet e përdorura, edhe shumë elemente të tjera asaj. Kam vënë re që nuk ka dollap klasik, ka arka dhe zgjedhje të tjera si këto në ambientin e fermës. Dollapi klasik është një tipologji që mund të përdoret në një ambient banimi. Plus arka ishte një element që na u kërkua, që është si simbol e themi i programit. Pra, kanë qenë disa kërkesa specifike. Donin ta sillnin pak më të sofistikuar atë idenë e baules, jo një baule klasike, dhe prandaj është zgjedhur ai dizajni që u prodhua. Ndërsa pjesa e dollapeve, nuk donim që njerëzit i mbanin të gjitha gjërat e magazinuara, donim edhe pak atë rrëmujen, atë aksionin që siç shifet normalisht. Po, perdet me kortinka, kanë qenë një zgjedhje juaja? Perdet ishte në bashkëpunim me produksionin. Normalisht donim që të hynte edhe ndriçim natyral, por donim që edhe në pjesën e brendshme mos të krijojë ide perdeve standarde për të jepnim atë stilin e vjetër, stilin fshatshë në thonjza. Po. Si në shtëpinë e gjyshes, si shtëpi dikur. Pikërisht, pikërisht. Një sfidë tjetër që patëm ishte realizimi ose prodhimi në elementeve të dizajnit brëndshëm. Duhet të koordinonim të gjitha grupet e punës për përzirin e materialeve, për ngjyrat, që t'jepnim ato atmosferën në, si që duke në kamera. Ndryshe nga realiteti, normalisht në kamera përkthem pak më ndryshe, pak më të ftohta ngjyrat. Edhe u kombinuam edhe me pjesën e produksionit për pjesën e ndryshimit. Një karakteristikë e fermës, se nuk përsillet nga televizioni, është ndjesia që t'jep kur hyn brenda. Ajo aromë e drurit, aromë e barit jashtë, është një ndjesi që nuk ka përsillet publikut. Nuk ja përcjell dot publikut, megjithatë janë fermerët ata që po ja përcjellin këtë ndjesi publikut. Kështu që vjen e kompletuar. Kur flasim për një fermë, është normale që do dominonte materiali i drurit, materialet natyrale, druri, guri. Në rastin e banorëve, kur futën në fillim të gjithë dhanat përshtypjen e tyre të parë, domethënë sepse edhe druri ishte i sapo lyer, kishte atë aromë karakteristike, gurin e përdorën masivisht në pjesën e brendshme, në kuzhinë nuk donin të vendosin një zonë gatimi moderne, le ta quajmë, por donin të imitonim ato vatrat e vjetra, por pak më të sofistikuara normalisht, për kryer edhe pak kushte. Dhe prandaj u bë ajo zgjidhja e asaj kolonës, le themi, në mesën e kuzhinës, ku dhe aspirator nuk ka fizik nga brenda, por ndodhet në pjesën e jashtme.
për të shmangur elementet e inoksi në duke. Vetëm furri ishte pashmangshme që... E patjetër, patjetër, se do të gatuaj Mariana, Buçko dhe të tjerët, kështu që duhet të pjekin byreqet edhe lakrorët e mire, tavat gjithashtu. Po shihnim fazat fillestare të punës edhe atë që shohim tani. Këto janë disa xhirime që janë bërë në fazë punimesh, pa përfunduar. Në proces. Në proces e sipër. Sepse s'ka qenë mundur që të gjejmë një moment të caktuar që të ishte çdo gjë e përfunduar që të bënim një photoshoot të mirë fillt. Ajo ka ndodhur vetëm përpara fillimit të spektaklit. Po, po. Dhe ajo që shohim tashmë çdo ditë 24 orë në dy kanalet e platformës String. Ka disa elemente apo disa gjëra të cilat kur i sheh fermerët se si i trajtojnë thua, puç, bëjnë kështu këta si po mi trajtojnë në këtë mënyrë. Në fakt është e pashmangshme, pjesa e përdorjes janë shumë banorë, është një ambient i vogël. Nuk është një kuzhinë rasa kuzhinës që është më e përdorshmja, nuk është një kuzhinë për ato lloj kapaciteti, sepse tendenca është që gjithë shkojnë të gatuajnë, kanë ato urdhrat nga agaj, detyrat e tyre. Në një reality kjo është shumë interesante që janë shumë persona të cilët gatuajnë në të njëjtën kohë, në një kuzhinë. Në fakt ne kemi krijuar edhe një zonë gatimi outdoor. Fatkeqësisht nuk e kanë përdorur deri tani. Është zona barbecues ku rrinë në pjesën e jashtme. Ato bukura tani me siguri që do të përdoren. Ne kam përshtypjen se fillojnë ta përdorin po. Po për karriget, a për diçka tjetër që e sheh për mënyrën se si përdoren nga fermerët. Është e pashmangshme. A të vjen keq për diçka, po nuk po e tregon për çfarë? Na vjen pa keq, për efekt rrëmuje. Normalisht ne edhe kur bëjmë photoshooting në një projekt, ne vemi sistemojmë gjitha dekoret, gjitha elementet që duken sa më bukur. Por në përditshmëri është e pamundur të mbahet ai rregulli. Cilat janë ato gjëra që të kanë pëlqyer aq shumë edhe ke dashur që të jenë patjetër aty? Un kam këmbgulur për pjesën e gurit. Doja ta bëja pjesën e interierit, druri masiv siç është punuar guzhina, jo me materiale me imitime, dhe po ta vini re brenda nuk para ka shumë pak materiale ka që imitojnë drurin e themi, duhet të përdorësh materiale natyrore të gjitha. Duke filluar që nga litaret e karrigeve që janë jashtë, tapetet i donin me këto motive shqiptare që janë karakteristike, donin të fusin pak ngjyrë, që u fut pasaj me çarçafët, sepse në të rësi u bësh dominoi druri dhe dushin element caktuar dizajni për ta thyer pak atë monotoninë në thonjza. Po për të sjellë edhe një tjetër dinamikë dhe një tjetër gjallëri. Është këndjo xhakut me gur, shumë i bukur. Ai ka dalë shumë i bukur. Në fillim e ka shfrytzuar Sokoli më shumë se banorët, e ka testuar. Por mendoj që tani me ngrohen e kohës nuk do përdoret ai shumë. Mendoj që do përdoret më shumë firepiti jashtë, që dhatë nuk e ka më shumë në përdorim deri tani. Prandaj krijuam dy zona, sepse jemi në pranverë, normalisht temperaturat rriten, por në darkë në mbrëmje mund të krijojë një ambient shumë i këndshëm në pjesën e outdoorit. Oxhaku përgjithsisht në një ambient është një pikë fokus, veçanërisht në një fermë. Oxhaku përveç pamjes, të jep edhe atë ndjesinë tjetër, aromën e tymit që kombinohet me drurin, edhe të jep komplet eksperiencë tjetër ku jeton aty brenda. Ktu jemi në kuzhinë. Po. Ato dritaret që ke mundësinë të hedhësh syt larg dhe të shijosh dhe të shikosh gjelbërimin. Është fantastike. Ato dritaret nuk janë të mëdha, por kur shikon nga brenda janë si një tablo, sikur shef një pikturë. Po. Dhe përsëri një emocion goxha të veçantë. Edhe në projekt ne propozuam soft druri për t'ia bërë jetën pak më të vështirë fermerëve, por nuk mund t'i kushtozonim nga teknologjia, le themi, edhe prandaj pastaj përdorim pianura elektrike dhe furrën si shifet edhe në realizim. Po do të ishte shumë sfiduese që të gatuanin me furrë druri, ëh? Ne këtë ide kishim fillim që mos ia bëni jetën shumë të thjeshtë. Por vendimi takon produksionit edhe agaj të fermës se sa të lehtë dëshiron t'ua bëj jetën fermerëve. Po krevat marinari, pse keni bërë në dhomën e gjumit? Na dukej pak më interesante që të paktën dy kënde ti zhvillonim edhe në vertikalitet, mos i vinim si krevat ushtarësh të gjithë. Edhe konfigurimi i krevateve, po ta shikoni, nuk janë të braslarguar nga njëri tjetri. Diku ka një sob, diku ka një karrige, diku janë vendosur dy senduk njëri pas tjetrit, për ta thyer pak atë rregullsinë dhe simetrinë që ka ambienti. Dhe në fakt keni bërë shumë mirë që keni vendosur këto krevatet e marinarit, se çdo dark aty mblidhen të gjithë. Muhabeti te krevatet e marinarit. Ja shohim një tjetër pamje. Pjesa e ishullit. Kjo tavolina dhe personalisht më pëlqen shumë.
banorët më duket se kanë shtuar gjëra sipër. Është pa shmangshme. Në përditshmëri dhe në shtëpinë tona nuk mund ta mbajmë çdo gjë ai të rregull. Kjo është tavolina e madhe. Tavolina e madhe. Ku bëhen bashkë të gjithë fermerët. Fokusi qëndron në vatrën e gatimit. Karriget një tonalitet më të errët se sa druri masiv. Po ky krevat, po e shfrytëzonte më së miri Flori, që është krye fermeri. Edhe duke që po kalonte një kohë të shkëlqyer, edhe ju keni bërë një punë shumë të mirë për ta shijuar fermerët, të cilët përzgjidhen si krye fermer për një periudhë të caktuar. Kjo është ide programit që t'i japë mundësi të gjithë fermerëve të provojnë edhe më të mirën, por edhe më të keqen brenda të njëjtit program. Mendoj personalisht një nga faktorët kryesor dhe më të fortë është mendovja. Ne që kur e kemi parë si kantier, që kemi realizuar matjet në teren, na ka pëlqyer shumë mendovja, sepse është si pelg, në perimetër ka një prua të vogël, ka lisa të mëdhenj, janë lajfit që tani kanë çelur. Edhe krijojnë në tërësi, krijojnë një background shumë të bukur për të gjitha, për tre elementet e kampusit. E ju patit mundësinë sigurisht që ta projektonit edhe të merrnit më të mirën e pozicionimit, që drita natyrale të hynte bollshëm, që është një element shumë i rëndësishëm, edhe që i bën të reflektojë gjithçka ndryshe, nëse ke një ndriçim të mirë, por kjo patjetër që vjen e kombinuar edhe me ndriçimin që ju keni vendosur, me ndriçimin artificial. Dhe në rast e ndryshimit artificial, donim të sillim ngjyra të ngrota, temperaturë drite të ngrotë, por kjo është pak sfiduese për pjesën e kamerave, sepse kamera duan dritë. Edhe duhet bërë i balancimi i fuqisë ndryshimit i temperaturës dritës që të dalë ky rezultat që duket tani. Dhe është një rezultat i shkëlqyer. E mira nuk ka fund normalisht, por mendoj që është bërë një projekt goxha interesant. Si të është dukur ferma VIP? Një fermer të preferuar? Deri tani mund të themi Albano. Nuk e di, kam një lloj simpatie për Albanon. Edhe për çështjet e humorit që ka, karakterit që ka. Normalisht mendoj që nuk duhet t'ia bëni jetën kaq të thjeshtë, duhet t'ia vështirësojnë edhe pak për sepse tani që kanë filluar sfida. Tani që kanë filluar problematika dhe sfidat, fillon dhe këto debatet me njëri tjetrin. Edhe mendoj që Agaj duhet bëhet pak më i ashpër në këtë pjesë. Ndoshta do të bëhet, ne nuk e dim këtë. Ne do të presim edhe do të shohim. Michel, të falenderoj shumë që ndale sot në Living Room-in e Vision Plus për të na treguar disa nga sekretet dhe punën e madhe dhe të bukur që është bërë për të marrë këtë rezultat të FermaVip. Ne e kemi shumë të rëndësishme dizajnin në këtë takim, në këtë program. Dhe kemi patur mundësinë deri tani të shohim apartamente, vila. Po ishte kaq e bukur edhe kaq e veçantë të flasim për një fermë më të bukur në Shqipëri. Komplimenta. Është ndryshe, është një projekt tërësisht ndryshe nga çfarë është prezantuar më përpara. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish në takimin tonë të së shtunës në Living Room-in e Vision Plus. Faleminderit.